pjesën e tek pjesa e vizatimit, çfarë ndodh neuronet pasqyrë, ndryshojnë muskulaturën e fytyrës dhe muskulatura e fytyrës, sistemi nervor i të gjithë njerëzve është faktikisht i programuar që të dalloj muskulaturën e fytyrës dhe të dalloj deri në ato imtësirat më të vogla. Dhe çfarë ndodh, domethënë ky personi tjetër e dallon komplet muskulaturën dhe kjo muskulaturë pasqyrohet, përkthehet në sinjal elektrik, edhe neuroni pasqyr i këtij personi, imagjino tani, neuronet pasqyr të personit tjetër përkthejnë informacionin tënd të brendshëm. Edhe fillojnë prodhojnë mendime të ngjashme me mendimet që ke ti. Edhe është parë që mjafton 30 minuta, do me thënë, në qoftë se me një person je duke folur 30 minuta ose më shumë, neuronet pasqyrë të këti personi kanë filluar të lexojnë plotësisht neuronet pasqyrë të tua dhe kanë filluar të prodhojnë mendime të ngjashme. Tani kjo varet, sepse ka shumë diskutime se cili person pasqyron dikë tjetër, është mendja më e fortë. Në një farë mënyre, ose personi që flet është ai që reflekton dhe personi që dëgjon është ai i cili është duke përpunuar informacionin edhe jo verbal, pra duke përpunuar edhe mënyrën se si tjetri mendon për të. Është shumë interesante. Dhe çfarë ndodh është që në qoftë se ne, për shembull, në rregull, mund të shefi ose marrëdhëniet mund edhe të kenë një bazë realiteti, por ne e përkeqësojmë. Për shembull, fillojmë dhe mendojmë keq për dikë, fillojmë kemi një konflikt, edhe ky konflikt acarohet dhe gjithmonë më shumë krijojmë histori në mendjen tonë. Këto histori dozdo nga subkonshenca e personit tjetër lexohen nga sistemi nervor, janë neuronet pasqyrë, nuk e çai bën. Neuronet pasqyrë të tjetrit do e lexojnë komplet gjërat që ti në një farë mënyrë mendon për të. Dhe do acarohet situata. Ai do vazhdojë domethënë të sillet akoma më keq, ti do për shkak se sillet akoma më keq, ti do sillesh akoma më keq ose do mendosh akoma më keq dhe e bazuar, ë, domethënë është shumë interesante çdo gjë është e bazuar mbi fakte, nuk është se nuk ke të drejtë që mërzitesh. Po tani a duhet të rrim të mërzitur? Nuk ja vlen, sepse ka një zgjidhje dhe zgjidhja unë kam parë që në shumicën e rasteve, nuk e di, domethënë në shumicën e rasteve ka dhënë efekt. Ndoshta ka qenë pikërisht momenti që e kanë bërë realisht. Dhe çfarë ndodh është që metoda e rishikimit për një person tjetër, ti në një farë mënyre në mendjen tënde e rishikon komplet skenën, e rishikon komplet personin dhe në mendjen tënde e shef si kur ai ose ajo po vepron në versionin e tij më të mirë. Pra, kush është versioni i këtij personi më të mirë i mundshëm? Si do donte që ai person të sillej, të vepronte, të jetonte, ashtu ti e sheh në syrin e mendjes tënde. Dhe duke qenë se ti këtë person e sheh si versionin e tij më të mirë, çfarë ndodh? Ja neuronet e tua pasqyrë fillojnë reflektojnë tani, reflektojnë mendime pozitive, reflektojnë ndjenja pozitive, edhe këto kapen. Kapen pastaj nga personi tjetër dhe fillojnë automatikisht, çfarë ndodh me neuronet pasqyrë, nuk është se personi tjetër do të thonë pasaj të mendoj pozitiv për ty. E bën automatik, e bën me në ndërgjegje, sepse janë neuronet pasqyrë që e reflektojnë në një farë mënyrë. Thjesht automatik, thjesht ndodh brenda në sistemin e tyre nervor, ndodh automatik një ndryshim i mendimeve që ai person ka për ty, sepse ti ndryshove në raport me atë. Kështu që kjo tregon realisht një lidhje shumë të fortë dhe të thellë midis mendjeve tona, përveç se janë të lidhura me valët elektromagnetike, janë të lidhura dhe thjesht me interpretim midis neuroneve pasqyrë. Qofse keni dëshirë të lexoni më shumë, mund të shikoni në internet, ka pafund informacione, sepse neuronet pasqyrë janë zbuluar në fillim për tek fëmijët. Ishin jashtëzakonisht shumë aktive tek fëmijët e vegjël, sepse fëmia i vogël ka nevojë që të thith sa më shpejt të gjithë, domethënë sjelljen e të rriturit, të gjitha mendimet dhe të gjitha ndjenjat e të rriturit. Kështu që neuronet pasqyrë e ndihmojnë fëmijën që të mësojë shumë shpejt dhe të integrohet shumë shpejt në shoqëri. Pra në një farë mënyrë e ndihmojnë që të sillet si njeri. Sepse pasqyron plotësisht, do të thonë, jo vetëm veprimet, mimikën, po edhe gjendjen e brendshme të prindrit.
këto janë ato që ato lloj neuronash që lexojnë. Dhe këtu pas këtu bazohet metoda e rishikimit për një person tjetër. Ndërsa për një ngjarje tjetër është e njëjta, funksionon e njëjta situatë, pra një ngjarje që ka ndodhur dhe ty nuk të pëlqen. Atëherë në syrin e mendjes tënde do e rishikosh dhe do e shikosh sikur kjo ngjarje në të vërtetë ka ndodhur ashtu si ti do doje të kishte ndodhur, ose ti do ti ke thënë ato gjëra që ke dashur ti të thuash, ose të kanë thënë ato gjëra që ti do doje të të thoshin. Pra imagjinon versionin më të mirë të asaj ngjarje. Dhe çfarë bën kjo? Kjo faktikisht të liron nga ngarkesa emocionale. Pra unë e thash edhe në pjesën e parë që ne nuk është se duam të eliminojmë kujtimet. Ne në të vërtetë duam thjesht të çlirohemi nga ngarkesa emocionale. Dhe çfarë ndodh? Unë kam vizatuar edhe kjo pjesa këtu. Po e kthej kështu nga ana tjetër. Po e kthej nga ana tjetër sepse shikohet më mirë. Këtu për shembull, në qoftë se ka ndodhur një ngjarje traumatike, kjo krijon çdo lloj ngjarje në të kaluarën tënde, krijon në një farë mënyre një rjet nervor në tru. Krijon një strukturë, unë e quaj kaçoreli, tamam është ajo shpreha, domethënë më bën nervi kaçorel, ja dhe janë pikërisht ato ngjarje traumatike ose ato gjëra që të ndodhin edhe nuk do duhet të kishte ndodhur, ta acarojnë komplet, sjellje acaruese, tamam krijon atë kaçorelin. Dhe realisht duke si një rjet nervor i grumbulluar domethënë në mendjen tënde. Edhe po me kalimin e kohës, çfarë bën nëse ti këtë ngjarje nuk e rishikon, nëse nuk shkarkon ngarkesën emocionale. Kjo pastaj bëhet edhe shkak edhe për ankthin, edhe për gjendje të tjera, sepse janë pikërisht emocione, të cilat grumbullohen në trupin ton. Dhe ne çfarë ndodh? Për shembull, nëse ne e shikojmë këtë si spirale, ajo është spirale që vazhdon me kalimin e kohës, edhe ne jetojmë në kaos nëse kujtojmë gjithkohë të kaluarën ose gabimet që kemi bërë ose gjërat që ne kanë bërë të tjerët, sepse gjithmonë më shumë ngacmojmë atë kaçorelin, gjithmonë më shumë fillojmë të kujtojmë çka ka ndodhur, të prodhojmë emocione të reja. Domethënë ti thjesht fillon të prodhosh emocione të reja, fillon të prodhosh kimikate të reja. Edhe thjesht nga vetë domethënë tani, sepse s'ka asnjë gjë rreth rrotull, fillon të ngarkosh sistemin, qarkullimin e gjakut me kimikate, sistemin nervor. Dhe kjo e di pse përveç kësaj, domethënë që edhe vetë si bën dëm, përveç kësaj, edhe zgjidhje nuk gjendot nëse je në mes të një konflikti. Pse nuk gjendot zgjidhje? Sepse ky rjet nervor që është krijuar nga pozicioni i konfliktit. Dhe ky rjet nervor, imagjino domethën, po ta aktivizosh gjithmonë rjetin nervor që ka shkaktuar konfliktin, do vazhdoj të krijoj akoma më shumë konflikt, sepse ky rjet nervor këtë gjë di të bëj. Imagjinojeni gjithmonë neuronët ose grumbullimet nervore në tru, imagjinojeni si programe kompjuterike. Domethën ti po të hapësh gjithmonë tok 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 të njëjtin program kompjuterik. Normal që e njëjta gjë do e njëjti program do hapet dhe ky program të njëjtën gjë do bëj. Nuk është se edhe unë që ndonjëherë punoj me ilustratorin, janë disa programe për ilustrime, hap ilustratorin, ajo ilustrime do bëj. Nuk është se do bëj ndonjë gjë të re. Kështu që gjithmonë mendoje, okay, në rregull. Unë hapa sirtarin tani sa çdo histori, çdo e kaluar, çdo ngjarje që ka ndodhur tek e kaluar ajon ka nga një sirtar për diçka që të kanë bërë para 10 vitesh, një sirtar para një jave që të bëri diçka një koleg, domethënë çdo gjë ka atë sirtarin e vet. Dhe ti sa më shumë që e hapa të sirtarin, edhe ke ca letra aty, ca gjëra, ca kujtime, e mbush akoma më shumë me emocionin e çastit. Krijon edhe disa histori të reja, do me thënë që sepse ne, çfarë ndodh me memorien, është vërtetuar se në momentin që ne tregojmë një ngjarje nga e kaluara, është matur, nuk e di se si është matur, po tregohet që një pjesë e mirë e gjërave që ne tregojmë për të kaluarën,
deri në 50% janë krijime të mëndjes. Do më thënë, deri 50% në të vërtet nuk ka ndodhur. Do më thënë, ne kur hapim atë sirtare, kemi mjaftushëm material të ri. Kemi 50% material të ri që fusim prapë të sirtare. Dhe i fusim gjëra që nuk ka ndodhur. Do më thënë, nga që është, do më thënë, trupi ka varsin emocionale, prandaj është e vështirë që ne të çlirohemi nga emocionis kur kujtojmë ngjarjet, sepse e ushqejmë gjithmonë më shumë, hapim atë sirtare, hapim sirtarin e kujtimeve dhe i fusim gjëra të reja, sepse duam të justifikojmë faktin që ndihemi keq. Po nuk ke çfarë të bësh, domethënë ndihesh keq edhe ke nevojë ta justifikosh, po jo se është nga kjo gjë, është nga kjo gjë. Por në momentin që kupton se thjesht je duke ngarkuar trupin gjithmonë e mëson. Atëherë leje, do më thënë, bëj një meditim. Është e vështirë në fillim, e di, po sa më shumë që ti të këmbungullësh me veten tënde, aq më shumë do të çlirohesh dhe trupi do pastrohet gjithmonë e mëson. Ditët e para, ose ato javët e para është pak sfiduese, sepse vetë trupi jot të kërkon atë emocionin. Aman edhe një qik, fët aman edhe një qik, të lutem, ta kujtoj edhe pak atë ngjarjen, të lutem ta gjykoj edhe çik të personin, të lutem të mendoj pak keq edhe për këtë tjetrin. Don ka kemi varësi emocionale. Është një lloj varësie. Po arrite që thuash jo, një sekond. Unë do bëj këtë një eksperiment. Edhe do e provoj. Në çfarë ndodh? Në qoftë se unë filloj për këtë ngjarje, për këtë situatë që jam keq tani, po sikur unë të filloj të mendoj sërish. Që kjo ka një zgjidhje, që një zgjidhje do vi, që ka mundësi pa fund, që dyert do më hapen, dyert të njohura dhe të panjohura, që mundet nga hiçi ti mund të takosh njerëz që të nxjerrin nga situata, nga hiçi ti mundesh që realisht të vi një ide që të nxjerr nga ajo, nga i lëmshku i futur. Dhe asnjë gjë në këtë botë, asnjë gjë, mbajni mend nga mua, nuk është e përjetshme. Të gjitha gjërat janë të përkohshme, edhe kjo do kalojë, gjithçka kalon. Çdo lloj vështirësie kalon, po si do kaloj? A do e kalosh duke u ndjerë mirë apo do e kalosh duke futur gjërat e sirtarit, sepse ato gjërat e sirtarit do ngelen dhe herës tjetër që do shkosh e do ta hapësh, do dalin prapa ato gjëra nga sirtarit do të kujtojnë të kaluarën. Kështu që gjithmonë ka një zgjidhje dhe bëje këtë eksperiment, sepse është paralelisht që kur ne fillojmë ndryshojmë mënyrën se si e shikojmë një ngjarje, fillojmë mendojmë që okay, në rregull, ka një zgjidhje. Atëherë është realisht ka filluar që situata të ndryshoj. Ka filluar që vetë personi, se edhe unë në shumë situata, sepse unë e përdor këtë teknikë e përdor shumë. Kam gjetur zgjidhje të cilat ndonjëherë mendoja që okay, për këtë s'ka zgjidhje, po në momentin që e bëj këtë si teknik, diçka ndryshon ose vetë ndërgjegjja ime ndryshon, vetë sistemi nervor në një farë mënyrë sikur fillon të lidhet ndryshe, fillon të shkarkojë ndryshe ato ngarkesat elektrike dhe lind një ide re, lind një mundësi re, sepse nëse ne mendojmë nga një pozicion në një farë mënyrë viktimizimi, nuk ke si të nxjerrë zgjidhje nga ajo pozicion, po do mendosh nga një pozicion që ka zgjidhje, dhe atëherë fillon edhe komplet mendja jote hapet. Pse? Çfarë ndodh? Çfarë kemi në mendjen tonë? Në mendjen tonë ne kemi, nëse keni dëgjuar ndonjëherë, sistemi RAS, Reticular Activating System, pra sistemi aktivizues retikular. Tani çfarë është ky? Ky sistem është një hing, është një rjet, është një sit. Sepse në ambientin ton ne jemi të rrethuar nga miliarda dhe miliarda informacione. Dhe truri nuk ka takat, do me thënë, që ty të gjitha të informacione të t'i japi. Por truri merë vetëm ato informacione për të cilat ti ke vendosur vëmëndjen. Tani në qoftë se ti vendos vëmëndjen, te o, jam kesh, nuk jam mirë, jam kesh me këtë personin, nuk ndihem mirë me këtë situatën, më ka ndodhur kjo gjë, mëndja jote tani do filtroj nga ambienti rreth e rrotull të gjitha informacionet që kanë të bëjnë me këto mendime, sepse mendja është thjesht një program që do të vërtetoj ato që po mendon. Dhe filtron nga sistemi retikular aktivizues, filtron vetëm ato informacione që të vërtetoj të gjithmonë ato që mendon. Dhe nuk del nga situata, po nuk e more vetë vendimin
nuk del sepse truri gjithmonë do të tregoj ty ato gjëra që për të cilat ti je ndërgjegjshme. Qose je ndërgjegjshme për problemet, truri ato do të tregojë. Qose je ndërgjegjshme për konfliktet, truri ato gjëra do kapi. Ja, ky person e tha këtë fjalën kështu, ky person e tha këtë fjalën tjetër kështu. Nuk ka mundsi, nuk po gjej dot punë. Domethënë është komplet mendja e cila fokusohet. Po sikur bëj këtë eksperiment, po sikur ti tani mendjen tënde ta fokusosh tek mundësitë. Ka mundësi pafund. Mundem të gjej një punë, mundem të bëj këtë gjë, mundem të rregulloj marrëdhënien me këtë person, mundem që të shkoj mirë me familjarët dhe marrëdhënien me familjarët janë rregulluar në mënyrën më të bukur. Mundem që thjesht duke ndryshuar gjendjen time të brendshme, mundem që të takoj njerëz nga hiçi që mund të më ofrojnë mundësi, mund të hapen dyert, të njohura, të panjohura, mundem të më vinë ide, mundem të vinë frymëzime. Kur shikon për shembull Instagramin, Facebookun, shikon për mundësi. Mendjen tënde si e ke për shembull kur shikon diçka ose kur të thon një lajm, kujdes nga lajmet për shembull që të thon se o bo bën ndodhi kjo ose këti nuk i eci, do të thon filtroj ato lloj muhabetesh ose ato lloj gjërash që të tjerët të thon ty ose ti thua vetes, nëse janë degraduese, si të thuash, ose në qofë se janë tregojnë për munges mundësie, sepse në qofë se ti edhe një muhabete bën për munges mundësie, edhe një mendime ke për munges mundësie, sistemi jot nervor, ato do të sjell, janë ato sinjale, ato do kap, ato fjalë do kap, dhe gjithmonë do tentoj që pastaj të takohet me ata njerëz që të thonë për munges mundësie. Do me thënë është, po ta kuptoni tamam, komplet sistemi jonë biologjik është i krijuar që të përgjigjet ty. Do me thënë, trupi jotë, mendja jote, nuk të shpëton ty, po të përgjigjet ty. Do me thënë, është shërbëtori jotë. Thënë, ti je kryesori, ti je ai që do të drejtosh mendjen ati ku do ti. Nuk do, trupi të bindet, do me thënë, trupi të bindet. Nuk është se asnjëherë nuk do bëj trupi diçka për te mendimeve të tua. Dhe në qofse ti mendon keq, asnjëherë trupi nuk do sillet mirë. Por në qofse ti ndryshon mendimet, bëhesh komplet gjithë fokusi jot, shkon tek mundësit, shkon tek, okay, rregullimi i marrëdhënieve, shkon tek gjetja mundësive, gjetja e punës, çlirimi nga e kaluara. Mendo për shembull, shiko edhe në çdo lloj informacioni që të bësh, çdo lloj muhabeti që të bësh, ose në Instagram ose Facebook që shikon. Qose shikon një sukses, thuaj sa mirë ka mundësi. Edhe në momentin që ti thua sa mirë ka mundësi, pas ka mundësi pafund, ka mundësi pafund për mua. Dhe atëherë sistemi jot nervor do rikalibrohet. Pra është tamam si një komplet, është si një algoritëm i Facebookut që në Facebook po bëre like një faqe, të dalin 1 milion gjëra të tjera të ngjashme me atë. Pse? Sepse Facebooku bën filtrimin. E njëjta gjë ndodh me mendjen tënde. Mendja jote bën thjesht bën filtrim. Nuk është se realiteti, nuk është se është i prerë me thik. Domethën komplet gjërat që ne mundemi të dalim nga situata, ne mundemi të gjejmë zgjidhje, ne mundemi realisht të krijojmë një jetë për veten tonë, ku ne jemi të lirë dhe kur i kemi marrëdhëniet ashtu si duam ne. Po çfarë ka ndodhur, pse son do ta shpjegoj edhe pak, kam e kjo pjesa këtu. Domethënë nga një anë është fat, e vizatova këtu, është fat që në qoftë se një person të ka lënduar ose të ka të kritikuar, është fat. Edhe pse është fat, sepse ky person çfarë po bën, domethënë, po drejton gishtin drejt teje. Dhe në qoftë se ky person drejton gishtin drejt teje, atë çfarë thot? Të thot se shtëpia është brenda teje. Në çdo njeri, dhe çdo ngjarje ka qenë aty për të kthyer tek vetja. Domethënë çdo lloj ngjarje dhe çdo lloj njeriu dhe çdo lloj gjëje që të ka ndodhur ka qenë vetëm që ti në këtë çast, në këtë moment të kthehesh tek vetja. Dhe si do ndodh kjo? Çfarë ka ndodhur tani? Përse janë krijuar kaq shumë emocione, përse kaq shumë varësi, përse kaq shumë duam të kontrollojmë, të mos na ndodhë gjë? Çfarë ka ndodhur? E kam jam e përgatitur sot si gjithmonë.
çfarë ka ndodhur? Ne shtëpinë tonë, domethënë ne që vim në këtë botë duam një shtëpi. Një shtëpi ku të kemi, të jemi të qetë, të jemi të lumtur, të jemi të gëzuar, të jemi në dashuri, të kemi mbështetje, të kemi mbrojtje, e duam një shtëpi. Po çfarë ndodh? Domethënë këtë shtëpi fillon ta ndërtojmë jashtë. Fillon ta ndërtojmë tek shoqëria, tek familja, tek bashkësorti, tek fëmijët. Fillon ta ndërtojmë tek puna, shtëpinë ton, ne e ndërtojmë jashtë dhe i japim në një farë mënyre edhe leje, komplet gjithë ambientit ja japim leje të tjerëve që tani e gjithë gjendja ime emocionale, të gjitha ndjenjat dhe mendimet e mia janë në dorën tënde. Por çfarë ndodh? E ndërtojmë shtëpinë jashtë, e ndërtojmë shtëpinë komplet të gjithë personat që ne njohim dhe na rrethojnë, dhe të gjitha situatat të cilat ne mendojmë se na përcaktojnë. Pra, ne mendojmë se do jemi të lumtur vetëm kur të kemi atë shtëpinë, do jemi të lumtur vetëm kur të mbyllim shkollën, do jemi të lumtur vetëm kur ta marrim atë dhuratën që duam për veten tonë, ose do jemi të lumtur vetëm kur të shkojmë te restoranti dhe të ham. Pra, gjithmonë lumturinë tonë ne kushtëzojmë. Do jemi të lumtur në qoftë se jam mirë me bashkëshortin, ose në qoftë se fëmijët e mi janë të lumtur, unë jam i lumtur. E kupton se çfarë kemi bërë ne komplet gjithë lumturinë tonë, gjithë paqen e brendshme, gjithçka që ne na përcakton si njerëz, e kemi nxjerr jashtë nesh, komplet jashtë. Është komplet jashtë. Por çfarë ndodh jashtë? Çfarë ka jashtë? Jashtë ka ndryshim. Jashtë ka lëvizje, jashtë ka aktivitet. Dhe një shtëpi e ndërtuar jashtë ku ka lëvizje nuk ka themele. Nuk ka themele sepse çfarë do bësh është njerëz janë. Njerëzit ndryshojnë. Njerëzit kanë ndjenja, kanë mendime, kanë vepra që ndryshojnë. Një njeri nuk është sot ashtu siç ishte dje dhe nuk do jetë nesër ashtu siç është sot. Nuk do jetë. Edhe thjesht kemi nevojë ta pranojmë që nuk do jetë. Po çfarë ndodh? Ne e dim këtë gjë që nuk është njësoj dhe e kemi ndërtuar shtëpinë jashtë nesh dhe ajo nuk ka themele. Dhe çfarë bëjmë? Përpiqemi që të kontrollojmë personin tjetër. Përpiqemi që të kontrollojmë fëmijët, jo, ti nuk do të ndihesh keq. Përpiqemi të kontrollojmë bashortët ose familjarët ose shoqërinë, të kontrollojmë sepse në qofë se ata lëvizin, në qofë se ata janë të lirë për shembull të mërziten, ata nuk mund të jenë të lirë të mërziten, sepse në qofë se ata lëvizin, shtëpia ime do shëmbet, sepse nuk ka themele. Ti po lëvizë, ti mua ma shumë shtëpinë, ti nuk mundesh të ma shëmbë shtëpinë, nuk e kam ndërtuar tek ty. Kjo ka ndodhur. Dhe prandaj, kemi këtë ndjenjën e kontrollit, do të thënë duam të kontrollojmë të gjitha emocionet e njerëzve, duam të kontrollojmë situatat, kemi merak, do të thënë se mos na largojnë nga puna, ose kemi merak mos krijojmë konflikt në shoqëri, do të thënë komplet gjithë gjendja jonë e brendshme, gjithë pjesa emocionale, mendore jona, personaliteti jon është i ndërtuar jashtë. Edhe kjo është gjëja më themelore që doja t'ju tregoja sot, që vetë lumturia jetës, vetë gjithë shka do me thënë që ty do të mbaj, jo vetëm e këmë në tokë, jo vetëm në të tashmen, jo vetëm të shëndetshëm dhe të qetë, po do të mbaj të lumtur, është që ti të ndërtosh shtëpin brënda vetës tënde, të ndërtosh shtëpin, edhe jo thjesht të ndërtosh shtëpin brënda vetës, brënda mendimeve apo emocioneve të tua, ato ndryshojnë, jo të ndërtosh shtëpin tek personaliteti jotë, a i ndryshon, por thellë, sot do futemi thellë, dhe pjesa e parë e rishikimit është ndërtosh shtëpinë brënda vetes tënde, që asgjë mos ta shëmbi, po brënda vetes tonë, thellë në zemër, jo në sipërfaqe, po thellë, në zemrën tonë është një vend ku është qenia jonë, ku jemi ne të pandryshueshëm, ku jemi ne qenia jonë, ekzistenca jonë, e cila është aty dhe nuk ndryshon pavarësisht gjithçkaje. Do futemi thellë në zemër sondet e penditimit dhe do ndërtojmë shtëpinë aty brenda.
për herë të parë do ndërtojmë themele të forta, që nuk i lëviz asgjë. Madje ato themele aq të forta e di ku do jenë të bazuara. Do jenë të bazuara te dashuria. Dashuria dhe pranimi për veten tënde. Dhe nuk do jenë të bazuara mbi emocionet e tua, sepse edhe sikur ti të ndihesh keq, nuk ka rëndësi, ato themele janë aty dhe janë të forta. Dashuria për veten tënde është aty dhe është e fortë. Edhe sikur gjithçka rreth rrotullteje, sikur çdo gjë që rreth rrotullteje të shëmbet, sikur çdo gjë ta bësh gabim, brenda te e thellë, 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 ti ke themelet. Dhe ti e di që nuk shëmbesh, dhe ti e di që është një shtëpi aty, që të mban dhe të mbron, dhe je i sigurt dhe je i mbrojtur. Dhe kjo është gëzimi më i madh në këtë botë, që ti e di që brenda vetes tënde je i sigurt dhe i mbrojtur, që brenda vetes tënde e ke pranuar plotësisht veten, pavarësisht gjithçka që të ndodh. Dhe në atë çast, në atë moment, ti je i lirë, je i lirë edhe ta revizionosh, ta rishikosh tjetrin, ta shikosh me syrin e ta shikosh ashtu siç ai do të ishte. Edhe je i lirë edhe okay, në rregull. O mërzit dikush, shikoj në vetë brenda vetes tënde, shikoj më të mirën për atë person. Ndodhi një ngjarje që s'të pëlqen, shikoj me mendjen tënde sikur ka ndodhur ashtu siç do donte ti të kishte ndodhur. Po e këtë gjë ti e bën nga një pozicion sigurie dhe mbrojtje të plot, nga një pozicion që nuk të shkund njeri, sepse kjo është gjëja më kryesore në jetë. Në një jetë e cila në jetë në të cilën gjithçka ndryshon, domethënë ç'a ndodh domethënë ne mund të marrim kritika. Kemi mendime negative, mund të humbim punën, mund të humbim familje, shoqërinë, mundemi të mohojmë mbështetja, ndryshon humori, mohim nga familja, personalitetin, edhe personaliteti jo ndryshon. Fëmijët, imagjinoni, jeta sa e mrekullueshme është, për njëkohësisht edhe e jashtëzakonisht e ndryshueshme. Por, nga ana tjetër, ne mundemi absolutisht që të marrim shumë dashuri. Dashuri të madhe nga familja, dashuri të madhe nga prindrit, nga fëmijët, dashuri të madhe kur jemi duke bërë punën që duam. Mund të marrim dhe ndihemi mirë kur marrim mbështetje nga shoqëria, ndihemi mirë kur fitojmë një shok të ri, ndihemi mirë kur krijojmë mundësi për veten tonë. Ndihemi mirë nga gjithë ato gjëra që na ndodhin. Po gjithë ato gjëra që na të ndodhin, gjithë ato gjëra të mira që të ndodhin, nuk kanë pse ato shtëpi që ti ke ndërtuar brenda teje, nuk kam pse të ta marr. Ti ta marrësh tani ta ndërtosh jashtë teje vetëm sepse u ndjeve mirë nga ato gjëra. Ti krijoj jetën tënde, dhe ti krijoj historinë më të bukur që mundesh, ti krijoj marrëdhëniet më të mira që mundesh, ti ki fëmijët më të mirë, ki bashortin më të mirë, prindit më të mirë. Dhe realisht mundesh që ti krijosh, mundesh që të kesh jetën më të bukur, mundesh të krijosh historinë më të bukur, sepse ke ardhur këtu për këtë gjë. Ke ardhur të shijosh. Dhe e meriton plotësisht, ka ardhur të kesh shëndet. Por asnjëherë mos haro dhe mos e ndërto shtëpinë tënde në themelet, në këmbët e dikujt tjetër. Sepse dikush tjetër lëviz. Kjo është ajo e cila do të siguroj në një farë mënyre që ti shpëtosh në një farë mënyre vuajtje, sot ti shpëtosh, në kjo botë ka, do më thënë, ka vuajtje, nuk është se po them që ne i shpëtojmë komplet, po vuajtja krijohet sepse shtëpin e kemi ndërtuar jashtë nesh, do më thënë, brënda nesh nuk ka themele, dhe kur gjërat jashtë shëmben, atër kjo është vuajtje, do më thënë, sepse ti e kupton, thellë e kupton që boqa bëra, do më thënë, komplet gjithë pushin time dhe ashtë jashtë. Tani veten time kam lënë kështu, pse kam lënë kështu veten time. Prandaj mërzitemi sepse e kuptojm thellë dhe në subkonsciencë ti e kupton. Çfarë ndodh tani? Kështu që e kupton në subkonsciencë sepse kisha shumë ato. Kjo është, domethënë që në momentin që ne mendojmë se shtëpinë duhet ta ndërtojmë jashtë, ish përpiqemi të gjejmë mbështetjen, të gjejmë mbështetjet e njerëzve të tjerë, madje edhe deri në atë pikë sa ne të kalojmë në vetmohim, do të thonë mohojmë veten, mohojmë vlerat tona, vetëm që t'i bëjmë qefin të tjerëve, që mos të na shëmben ato muret e shtëpisë që kemi ndërtuar jashtë. Kështu që mohojmë, nëse ne humbim punën,
ne mohojmë aftësit tona, po s'ka lidhje, nuk ka lidhje me ty. Domethënë asnjë gjë që ndodh nuk ka lidhje me ty, ndoshta thjesht është për të hapur një derë të re. Po të ndryshojmë thjesht mënyrën se si mendojmë gjërat. Kështu që mos ia hiq vetes mendurin. Dhe është pikërisht ai vendi në zemër, pra ta kthekte nga ana tjetër. Është pikërisht zemra, ai vendi në zemrën tënde, po thell fare, që është e palukundur. Ndërtoj aty ku ke ka themele të forta. Dhe aty do me thënë të ke pranimin, ke dashurin, ke vullnetin, aty do me thënë ke... Aty është e vërteta, aty është mbështetja, aty është forca. Pra, te ka jo shtëpi, që ti të ndërtosh thellë brënda teje, nuk ka shëmbje të këture themeleve. Sepse... Aty thell, ti e kupton shumë mirë veten tënde. Çfarë ndodh, domethënë që ti fillon ta njohësh veten tënde shumë mirë. Fillon të kuptosh se, fillon të njohësh zemrën tënde, fillon të njohësh mendimet e tua më të thella. Dhe jo thjesht ato të sipërfaqësorët, po ta njohësh veten mbrapa të gjitha veprimeve që ke bërë në jetën tënde. Dhe jam e sigurt që në jetën tënde do të kemi bërë gjëra që nuk jemi edhe jemi krenar dhe s'jemi, po ta analizosh, po ta shikosh i gjithë jetën tënde dhe ta mendosh ti ke vepruar gjithë jetën tënde për hir të dashurisë. E gjithë jeta jote ka qenë një leitmotiv i dashurisë. E gjithë jeta jote ka qenë një këngë për dashurinë, sepse edhe nëse, okay, edhe nëse ke ndërtuar shtëpinë jashtë, ke bërë për dashurinë. Gjithçka që ke bërë e bën për hir të dashurisë. Edhe në qoftë se ti i rikthehesh të kaluarës së pasere dhe humbet ndonjëherë, ti e bën për dashurinë sepse nuk do që të lëndon njerëzit. Do të thënë thellë ne prandaj kemi edhe ankthin, edhe stresin, edhe të gjitha gjërat. Çdo lloj gjëje që ti ke brenda teje, ti e ke për hir të dashurisë. Për hir të dashurisë të atyre njerëzve që ti do. Po edhe për veten tënde. Pra gjithçka në jetën tënde, po ta shikosh, po ta analizosh veprimet e tua, e ke bërë për hir të dashurisë. Dhe po ta analizosh edhe veprimet e njerëzve të tjerë, sido që të jenë, sa do të rënda që të jenë, mund ta kenë bërë edhe nga një nivel i pashpjegueshëm të smundurie, por e kanë bërë pra për hir të një dashurie të deformuar. Sepse çdo njeri do të mbrojë diçka. Dhe do ta mbrojë për hir të dashurisë. Do të mbrojë se mos e humbet këtë dashuri. Kështu që thell në një farë mënyrë e gjithë shoqëria jon ka harruar që në një farë mënyrë gjithçka mund të zgjidhet me një kur shërohet dashuria dhe kanë harruar që gjithë fuqia është brenda nesh, kemi harruar ta ndërtojmë shtëpinë brenda nesh dhe duke ndërtuar shtëpitë jashtë, duke ndërtuar shtëpitë tek njëri tjetri dhe duke parë që ka lëvizje, të gjithë ne përpiqemi që ta mbrojmë këtë dashuri. Po kemi harruar se si mbrohet dashuria. Prandaj ka krijohet një kaos i vërtetë. Dhe në çdo njeri, thell përpiqet për veten e vet, përpiqet për familjen, përpiqet për më të mirën. Por kjo nuk do të thotë që ata e dinë se çfarë është më e mira. Unë kisha shkruar një herë që ne bëjmë çdo gjë për dashurinë, por jo çdo gjë është dashuri. Dhe këtë jo të gjithë e kuptojnë. Po të gjithë mendojnë se janë duke vepruar për dashurinë. Pra, edhe në qoftë se ka njerëz domethënë që kanë hedhur veten domethënë thell dhe nuk dinë se si të dalin, unë do ju këshilloj gjithmonë kujtohu që çdo gjë, gjithçka në jetën tënde deri në këtë moment ti e ke bërë për dashurinë dhe duhet të jesh shumë krenar me veten, duhet ta duash veten aq shumë sepse
realisht ke qenë shumë i sinqert në çdo gjë që ke bërë. Dhe asnjë gjë që ke bërë dhe tani nuk ka qenë gabim. Asnjë gjë nuk ka qenë gabim. Sepse ne jemi nën influencën e shumë gjërave, shumë veprimet tona janë automatike. 90% e mendimeve tona ose veprimeve tona janë automatike. Kështu që sido që të jetë puna, prap pra asgjë nuk e patur faj. Dhe çdo gjë që ke vepruar deri në këtë moment, ti e ke bërë për hir të dashurisë. Tani shikoje këtë njerëz, këtë person. Shikoje me një sy që wow, do me thënë, kë njeri, deri tani, deri në këtë pik, gjithë shka e ka bërë për dashurin. Gjithë jeta e ti ka që një lajt motivi dashuris, një himni dashuris, një këngë për dashurin. Sepse çdo gjë që ke bërë, nuk e dashur të humbësh diçka, nuk e dashur të humbësh dikë, nuk e dashur të lëndosh dikë. Dhe këte ke bërë edhe duke e ndërtuar shpinë të ndëja, edhe duke mohuar vetën, edhe duke sakrifikuar gjëra që nuk duhet t'i sakrifikoje. Po kjo është krenaria, deri në këtë pikë, deri në këtë moment, i krenar për veten tënde, për gjithçka që ke bërë. I krenar për veten tënde, sepse ndonjëherë ne themi që ja, duhet të ta duam veten plotësisht dhe tani nuk ma ndjen më për asnjëri, po merre me vete edhe atë pjesën tënde që është kujdesur për të gjithë njerëzit. Sepse ajo është pjesa jote më e bukur. Pjesa jote ku ti pavarësisht gjithçkaje dhe në vetmohim që ke kaluar, ke qenë gati për të ndihmuar gjithë njerëzit e tjerë. Po duke mos ditur se si ta bësh tamam, prandaj ke filluar domethënë që të ndihesh keq, sepse s'ke ditur ta bësh tamam, po tani nga ky çast ta bësh tamam. Ta bësh duke ndërtuar shtëpinë brenda vetes tënde dhe duke ndërtuar shtëpinë brenda vetes tënde me themele të forta, ti je i lirë. Je i lirë sepse nuk do më të kontrollosh asnjë nga jashtë, sepse tashmë ke gjithçka. Vetes ti mund t'i japësh gjithçka: dashurinë, mirëkuptimin, falënderimin, mirënjohjen, duke ndërtuar themele brenda teje. Dhe pastaj, je plotësisht i lirë që të gjithë njerëzit e tjerë, okay, në rregull, ndodhi kjo gjë, po e rishikoj. Dhe prap, tani, nga ky çast, nga ky moment, ti do fillosh prap të veprosh për hir të dashurisë. Prap, një konflikt që ke, do e rishikosh në mësyrën e mendjes tënde, po për të çliruar veten tënde në radhë të parë. Po kjo është për hir të dashurisë. Një person që sillet keq me ty, shifa ashtu si ai do donte ta shikonte veten e vet. Eksperimento dhe shiko ndryshon apo jo situata. Provoj për një muaj. Eksperimento me mendja të mira. Mos e bëni metodën e rishikimit edhe ti fusni një drua aty. Në meditim nuk mos i fusni drua njerëzve. Se bën efektin e kundërt. Po gjithmonë mendoni dhe fillon shikoni në mesurin e mendjes tani komplet ndryshe, nga i pozicion fuqie, sepse ti e di që shtëpia tani është e jotja, shtëpia të përket ty. Edhe sa më shumë që ti fillon edhe të rishikosh komplet gjithë ngjarjen që ka ndodhur, thua okay, në rregull, kjo ngjarje nuk ndo, po e mendojmë domethënë sikur nuk ndodhi ashtu, po ndodhi ashtu si unë doja të kishte ndodhur. Njerëzit mua më folën ashtu si unë doja të më kishin folur, ose nuk ndodhi ai konflikt, ose nuk ndodhi ajo përplasje, ose unë u solla komplet ndryshe. Nëse ti doje të ishe sjell në një mënyrë tjetër, shikoje, rishikoje komplet situatën. Do të thonë, ktheje të gjithë të kaluarën tënde, ktheje dhe krijo historinë që ti do të krijosh. Pra shkruaje, ti vetë shkruaje librin e jetës tënde. Sepse çelësin e ke ti, silapsin e ke ti në dorë. Dhe libri i jetës tënde është faktikisht sistemi jot nervor, dhe sistemi jot nervor është gati që ti të flasësh mendimet e tua, që ti të japësh urdhrat e tua dhe ai do rishkruhet. Nuk është se ne heqim të kaluarën, por ne rishkruajmë emocionet tona. Dhe ja është rishkrimi emocioneve, është çlirimi emocional, i cili ai të jep ty plot lirinë e plot. Dhe liria e plotë të vjen komplet nga çlirimi emocional. Dhe prandaj unë gjithmonë rishikimin, metodën e rishikimit e bashkoj me
me pranim, jo vetëm me pranimin e vetës, po me ndërtimin e shtëpisë brenda vetes tonë, në mënyrë të tillë që ne mos kemi varësi pastaj nga njerëzit, sepse krijohet edhe ajo ndjenja e varësisë. Mos kesh fare asnjë lloj varësie. Shifet ti, do të jesh i lumtur, në mendjen time i lumtur je. Domethënë, do të jesh i shëruar, në mendjen time i shëruar je, do të jesh si ta mendosh ti më të mirën për dikë tjetër. Dhe kjo do të bëj të lirë. Kjo do të bëj të lirë, plus edhe njerëzit e ndjejnë çfarë mendojmë ne për ata, nuk është se nuk e ndjejnë, dikush e kupton, dikush nuk e kupton, po thellë e ndjejnë dhe veprojnë në bazë të gjykimeve që ne kemi për ta, në bazë të ndjenjave që ne kemi për ta. Prandaj sidomos të parët që reagojnë pozitivisht në kësaj metode janë fëmijët. Për shembull, nëse fëmijën mund ta kesh për shembull që është shumë anksioz ose shumë i shqetësuar, imagjinoj në mendjen tënde që fëmia jote është i lumtur, imagjinoj jepjen dhe në këtë mënyrë ti ndryshon dhe energjinë tënde. Pra edhe zemra jote bëhet më koherente, më harmonike. Ti fëmijës i lëshon një sinjal që ti je i lumtur, ti je i qetë, ti je i sigurt, ti je i mbrojtur dhe fëmia të lexon plotësisht. Fëmia neuronet pasqyri ka, domethënë plotësisht aktive dhe kryesisht te fëmia ato janë aktive. Kështu që mendimet që ti ke për fëmijën tënd, ai do i thithi direkt. Kështu që nëse e keni, se më kanë ardhur disa pyetje, nëse është anksioz ose është i acaruar, mendoni mirë për të. Domethënë gjatë gjithë ditës, domethënë sa t'ju vinë në momentin që vinë mendime për fëmijën tuaj, nëse vinë negative, ktheheni në pozitive. Absolutisht kjo ka shumë rëndësi që të bëhet. Sepse fëmija e ndjen, pra sa i qetë është fëmija im, sa i zgjuar, sa i mirë, sa i zoti, i bën gjitha gjërat vetë. Domethënë çdo lloj gjëje që ty të mbush me energji pozitive për fëmijën tënd, mendoje dhe ai do e ndjej. Do e ndjej, domethënë është janë sistemi nervor që e kap domethënë, janë të parët janë fëmijët. Të dytët që e kapin janë familjarët, domethënë njerëz me të cilët i ri më shumë. Ata persona me të cilët ti ri më shumë e kapin direkt, ose ata persona të cilët ti ke kaluar ngjarje emocionale. Do më thënë, ke kaluar qoftë ngjarje të vështira emocionale, apo ke kaluar festa, martesa, ngjarje të forta dhe të lumtura emocionale. Pra, bashkëshorti për shembull, ose dhe familjarët me të cilët jeton. Që ke kaluar shumë gjëra bashkë, do më thënë, me emocion të fort, dhe sepse emocioni, e lidhë dhe sistemi nervor në një nivel tjetër. Dhe direkt do me thënë kuptohen. Pastaj është rreth i shoqëror, e me radh, kolegët, do me thënë derisa ta mendosh ti. Por që këtë doja të thosha, do me thënë për fëmijët, sepse ishte shumë e rëndësishme. Edhe çelësin e keni ju në dorë. Gjithmonë e keni ju në dorë. Dhe çelësi është dashuria dhe pranimi për veten. Për të shliruar plotësisht nga gjithçka. Ta pranosh veten, do të thon pavarësisht gjithçkaje. Ishte, nuk e di a keni dëgjuar atë historinë që një skllavopronar i mbledh, do të thon komplet të gjithë punëtorët, edhe i vendos zinxhir te këmbët, i mbledh punëtorët edhe i thotë që ju tani do punoni tokën për mua dhe ju jeni skllevrit e mi. Edhe ky dukej sikur çelësin, domethënë e kishte gjithmonë tek qafa. Mbante tek qafa, domethënë një që dukej si çelës ose dukej kështu si një libër që hapej dhe mbyllej. Edhe mendonin të gjithë se çelësi ishte aty. Dhe kanë qëndruar, punonin me vite aty, kanë punuar me vite për atë skllavopronarin. Ngriheshin në mëngjes, punonin narën, flinin me mendimin që tani unë jam skllav. Dhe vjen momenti që skllavopronari vdes, edhe njëri nga ata shkon edhe të hapi tani atë, të hapi çelësin, të hapi atë librin ku ndodhej çelësi. Dhe në momentin që e hap librin ku ndodhej çelësi, aty ishte një letër. Edhe shkruante: çelësi është poshtë tek zinxhirët e këmbës. Domethënë dhe kur shikojnë ata, çelësi ishte aty. Domethënë nuk ka rëndësi qoftë se kjo ngjarje është e vërtetë, po kjo ngjarje tregon që çelësin gjithmonë ne e kemi. Ne kemi me vete dhe ne mund ta çlirojmë veten kur të duam ne.
domethënë kur të duam ne mundemi që ta marrim atë çelës, ta hapim derën, ta hapim ato zinxhire, të çlirojmë veten dhe të ikim. Është komplet dashuria. Është dashuria për veten, pranimi për veten, të ndërtosh shtëpinë brenda vetes tënde, të ndërtosh themele të forta brenda vetes tënde. Domethënë po themele thell në zemër. Dua ta theksoj këtë, jo te personaliteti, jo te mendimet e tua, jo te emocionet e tua. Ato ndryshojnë. Jo te humori jot, humori ndryshon. Thell brenda zemrës. Ti je, ti ekziston. Asnjëri, asnjë ngjarje, asnjë gjë nuk ta mohon dot ekzistencën tënde. Ti je aty. Dhe ti në momentin që ndërton shpinë në atë pikë, në atë pikën e ekzistencës tënde brenda thell në zemër, aty kupton që gjithë jetën do jesh aty për veten tënde. Aty është liria jote plot dhe përfundimtare, sepse ti në atë çast e kupton që pavarësisht gjithçkaje, ti e desh dhe pranove veten. Pavarësisht gjithçkaje që ke bërë, ti kuptove që ti e ke bërë për hir të dashurisë. Ti e ke bërë për hir të së vërtetës, dhe e vërteta është dashuria. E vërteta e vetme që çliron është dashuria. Dhe imagjino, domethënë, janë disa këngë, ndonjëherë e vërteta tregohet nëpër këngë. Thonë që unë shkova thell në ferë për dashurin. Dhe ne e kemi bërë. Dhe me thonë, realisht, shkon thell në emocionet ulta për hir të dashurin. Sepse çdo që e ke bërë për dashurin. Dhe në momenti që ti e kupton këtë gjë, mundesh ta falësh veten plotësisht. Mundesh që ti lëshohesh plotësisht vetes tënde, zemrës tënde. Sepse nuk mundesh ta fajsosh më për asnjë gjë. A mundet zemra të fajsohet për dashurinë? Jo. Nuk mundet të fajsohet për këtë gjë. Pa, nuk ka rëndësi se çfarë ke bërë. Nuk ka rëndësi. Çdo gjë që ke bërë për dashurinë, ta them unë. Çdo gjë që ke bërë. Nuk ka rëndësi ta shkruash, nuk ka rëndësi të thuash po jo Artemis se ka qenë jo. Çdo gjë. Çdo gjë është për hir të dashurisë. Ndonjëherë është gjëra që bëjmë sepse kemi haruar që kemi ne fuqin, por çdo gjë që ke bërë për këtë gjë. Dhe në atë çast, ti e lejon vetë, ja lejon vetës falje. Faljen e plot. Dhe aty mund të ndërtosh. Në këtë vend mund të ndërtosh, ndërtosh shpinë. Shpinë tek ti, sepse ta brenda te tani ti je i sigurt, i mbrojtur dhe e di e njeh veten tënde. Më në fund e kuptove. Kjo është. Tani do bëj meditime. E po i hap një moment komentet. Edhe meditimi do jetë pjesa e parë, do jetë gjithmonë me zemrën, do i fus thell në zemër. Dhe atë do ndërtojmë shpinë tonë. Edhe pastaj, pasi të kemi ndërtuar shpinë në zemër, pastaj mundemi të bëjmë gjithçka. Mundesh të rishikosh çdo njeri, çdo gjë, çdo ngjarje. Një i lirë, një i lirë ta bësh. Nuk e bëje dot, nuk e bëje dot pa ndërtuar shpinë brenda vetes. Shumë faleminderit. Jeni shumë të mirë. Mirë tani, po hap pak muzikën.